Duhet të ishte një sfidë që të duronte emocione, por përfundoi me një haren të vërtet dhune. Ndeshja e rallës e Superligës në basketbol për meshkuj kishte mbrëmë përball ekipin pretendent për titull, Teuta Basket, skuadrën e Partizanit që ndodhet në vend të fundit, dhe treshen e gjyqtarve, Malevi, Canaj dhe Ruçaj, që me në krye Fation Malevi, kushuri dhe ushtari sekretarit të federatës, kishte ardhur me porosi të qarta për të shkaktuar humbjen e ekipit të Teutës, kampionëve në fuqi. Dhe si të mos mjaftonte kjo, komisioneri Pantush Palko drejton tavolinën si manifestues shumizoti, duke hequr gabime personale dhe pikë që penalizuan ekipin e Teutës. Por më tepër se rezultati, shija që landeshja e djeshme Partizani Teuta e vlefshme për javën e 9 të Superligës, që u luajt në Aslan Rusi, nuk ishte asgjë të përbashkët me emocionet që duron një kompeticion sportiv dhe spektaklin që din të falin djemt e detit në tapet. Partizani, dhe pse një skuadër me një disnivel të madh, Karshi Teutës fitoi me rezultatin 74-71 në një lojë të dhunshme ndaj djemve të detit, duke shkaktuar faull në vazhdimsi që nuk sinjalizoheshin nga arbitrat. Por, si të mos mjaftonte, arbitrimi i një anshëm dhe amatoresk në fund të ndeshjes, trajneri i Teutës, Melzin Lazini, është goditur nga lojtari i Partizanit Arber Babasuli. Në këtë ndeshje ku u bë gjithçka, qoftë nga arbitrat, qoftë nga komisioneri, që të fitonte Partizani, skuadra e vendit të fundit nuk kanë munguar dhe emocionet mes lojtarve, të cilët duket se kanë pasur shkëmbim fjalësh mes tyre. Në detyrën si trajner, Mezini është futur për të tërhequr skuadrën e tij, por lojtari Partizanit Babasuli e godet me gusht. Menjëherë trajneri Mezini mësohet se ka bërë denoncimin në organet kompetente, të cilat tashmë do të hetojnë ngjarjen. E mbyllur me një fitore krejtësisht të pamerituar, me një ngjarje që si shkon për shtatë sportit të bukur të basketbollit, kjo ndeshje që duke si një inskenim vjen në prag të finales së Superligës në dëm të Teuta Basket, ku djemt e detit janë pretendentët kryesorë.